Shkëputemi nga lajmet për në rubrikën Opinion, ku do të flasim për çeljen e negociatave. Ose jo, me sa duket, me ne në studio është zonja Edith Harxhi, zëvendës ministre e jashtme e drejtuesi Albanian Policy Center. Mirëserit, zonja Harxhi. Faleminderit. Kemi hyrë në fazën e nxehtë tashmë të samitit të Bashkimit Evropian, nga ministrat e jashtëm deri në liderët e vendeve të Bashkimit Evropian, por duket se kemi një shkëmb të pajpur me Hollandën, Danimarkën, Francën. Duket se nuk ka konsensus mes vendeve të Bashkimit Evropian, siç nuk ka konsensus me sa duket për asnjë çështjet që do diskutohen në samit, po ta lëm për pak më vonë bisedë të flasim mirë për hallin tonë së pari. Është natyrisht shumë e dhimbshme për ne, të cilët kemi afërsisht 27 vite që kërkojmë integrimin në Bashkimin Evropian, që të marrim një përgjigje negative për hapjen e negociatave në këto momente. Sepse duhet kemi parasysh faktin që vitin e ardhshëm Bashkimi Evropian do të kalojë në zgjedhjet e tij, dhe kjo do ta shtynte situatën me Shqipërinë dhe Maqedoninë, por në rastin tonë natyrisht na dhe më shumë për Shqipërinë do ta shtynte për një periudhë kohë mbas 2019-s. Që do të thotë, në qoftë se bëhet hapje negociatash mbas 2019-s, do të jetë një periudhë shumë e gjatë për ne që do të na duhet që të punojmë me negociatat. Natyrisht 2025 nuk është pastaj absolutisht reale, ashtu siç nuk ka qenë që kur u tha vjet, por në rastin tonë, në rast se do të hapen 2019 do jetë edhe më keq. Duket që ajo mesazhi negativ që vjen nga takimi i ministrave të jashtëm sot nuk është as nga Komisioni Evropian, përkundrazi komisioneri Han ka bërë një thirrje tjetër sot. Komisionerja Mogherini ka bërë një thirrje tjetër sot në të njëjtën kohë, ashtu siç ka qenë edhe ministri i jashtëm gjerman dhe ministri i jashtëm grek. Ajo çfarë është më interesante është që gjermanët kanë kaluar nga një pozicion negativ, në të cilën natyrisht përpara një muaji afërsisht ishin për një jo të madhe, kanë kaluar në një pozicion të dytë që është hapja e negociatave ose lajmërimi i negociatave pa datë, por me disa kushte. Kushtet nuk janë ato që kanë qenë, fatkeqësisht kanë qenë vetëm 5 kushte në listën në rezolutën e kaluar apo të miratuar apo të diskutuar, më falni, nga Bundestagu gjerman, nga grupet parlamentare të Bundestagu gjerman, ishin afërsisht rreth 10 kushte për të plotësuar përpara se Gjermania të japi okein përfundimtar për një datë për hapjen e negociatave. Megjithatë, kjo duket që nuk pranohet nga presidenti Macron. Më pak natyrisht edhe Holanda ka qenë. Edhe Danimarka po ashtu. Pse ndodh? Tash së fundi është edhe Danimarka. Unë mendoj që Holanda dhe Danimarka në rast të parë janë për çështje absolutisht parimore. Parimore në aspektin që kanë të bëjnë në mënyrë të drejtë për drejtë me Shqipërinë. Ashtu siç edhe Gjermania, po të paktën Gjermania ka pasur një luhatje këto ditët e fundit që thotë po në parim, por pa datë dhe me 10 kushte. Ndërsa këto dy vende nuk janë të sigurta. Unë dëgjova sot intervistën e ministrit jashtëm holandez përpara Këshillit Ministrave të punëve të jashtme të vendeve të BE-s, i cili tha që progres është bërë nga të dy vendet, nga Shqipëria dhe Maqedonia, por jo mjaftueshëm. Dhe këto vende nuk janë gati për arsye sepse nuk e kanë luftuar saç duhet krimin e organizuar dhe korrupsionin. Duhet kemi parasysh një fakt që Amsterdami apo porti i Rotterdamit në vitin e fundit është përfolur në të gjitha mediat holandeze, por edhe në mediat europiane, si një nga portet kryesore të cilat menaxhohet në një farë mënyre ilegalisht nga trafikantë shqiptar, të cilët bëjnë transportin e drograve të rënda, të forta, më falni, drejt vendeve të tjera të BE-s. Dhe natyrisht e gjitha kjo shkon në ato pika të cilat kriteret të cilat Holanda natyrisht e veten e vet në një nga vendet më të zhvilluara të Bashkimit Evropian dhe thotë si mundet një vend i cili nuk ka përmbushur as minimumin e kritereve, janë përmbushur disa gjëra, por kriteret të cilat kanë të bëjnë me krimin e organizuar dhe korrupsionin, si mundet një vend i tillë të futet edhe të hapë negociata fundi-fundit. Një vend i cili ka ende probleme me drejtësinë, ku institucionet janë institucione shumë të dobta,
institucionet e gjithë shtetit, nuk flas vetëm për institucionet e drejtësisë, të cilat nuk funksionojnë. Ne jemi një vend që s'kemi gjykatë kushtetuese, vetëm përpara një muaji apo disa javësh kryetari i Asamblesë Parlamentare të OSBE-s vuri alarmin për mungesën e gjykatës kushtetuese në një vend, që për çdo vend tjetër të Europës apo edhe të botës, mungesa e një gjykate kushtetuese për më shumë se 24 orë do të ishte sinjal alarmi për këdo. Lemo për një vend si Shqipëria që tashmë gjykata kushtetuese ka muaj që nuk funksionon dhe nuk dihet se kur do të fillojë funksionimi i saj, po njëjta gjë është me gjykatën e lartë, po njëjta situatë është me instanca të tjera të gjykatave dhe me prokurorinë. Pra, këto janë disa nga pikat të cilat kanë ngritur Holanda. Franca dhe ajo e ka shumë parimore, por Franca e lidh përveç situatës në Shqipëri, duke filluar që nga krimi organizuar, reforma në drejtësi, dhe vetingu i përgjithshëm, jo vetëm vetingu i gjyqtarëve, por vetingu politik, sepse këtu ne flasim vetëm për gjyqtarë dhe prokuror, por disa herë BE-ja ka bërë thirrje që vetingu duhet flitet edhe për zyrtarë të lartë të shtetit shqiptar, nuk flitet thjesht për gjykatës dhe prokuror. Përveç këtyre, natyrisht Franca është kapur edhe në një situatë tjetër në të cilën presidenti Macron ka propozuar një plan përpara disa muajsh në fillim të majit, në të cilën ai kërkonte ndryshime të thella për sa i përket një ndryshim të thellë për sa i përket Bashkimit Evropian dhe mënyrës se si funksionon BE-ja, duke përfshirë këtu nga eurozona, nga çështja e buxhetit të eurozonës, parashikimit të buxhetit dhe dhënia e kredive nëpërmjet eurozonës, tek një mundësia një ministrie të përbashkët financash që do të menaxhoj në një farë mënyre buxhetin e BE-s në të njëjtën kohë përveç bankës që është aktualisht, dhe tjetra që ka shumë rëndësi reforma të thella strukturore brenda BE-s, madje ndoshta në një pikë mund të kalohet edhe në atë planin e famshëm të 2 niveleve brenda Bashkimit Evropian, shtetet të cilat janë më të avancuara, shtetet janë më pak të avancuara, por gjithsesi ai kërkon një reformë të qëndësishme, të fortë, të thellë për të shpëtuar BE-n. Dhe këtu futet dhe javën e fundit, mund të them 2 javët e fundit, për fatin ton të keq, ka qelluar edhe kriza e madhe e emigrantëve, që unë nuk e besoj se është e pazakon, nuk e besoj që është thjesht një koincidencë, jo vetëm për ne, por për vetë Bashkimin Evropian në këto momente që kalon BE-ja, kaq fragjile, kaq të brisht. Dhe kjo krizë e emigrantëve aktualisht përpara disa ditësh i ka rrezikuar edhe postin kancelares Merkel. Unë uroj shumë që ajo të jetë gjatë në pozicionin e saj, sepse është një nga ndihmësit më të mëdha të Shqipërisë apo mbështetësit më të forta të Shqipërisë, të kauzës tonë dhe kauzës Ballkanit Perëndimor, por fragiliteti i qeverisë gjermane është përcjell me nota jo shumë pozitive dhe jo shumë të lumtura në gjitha kancelaritë e tjera europiane, duke përfshirë këtu edhe Ballkanin Perëndimor, i cili tek zonja Merkel shifte shpresë shumë të madhe dhe një mbështetëse shumë të fortë për të ardhmen e BE-s dhe për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Pra këto janë disa arsye, disa faktorë. Unë nuk mund të them që Holanda dhe Danimarka janë parimor dhe Franca jo parimore. Përkundrazi janë të tre për çështje parimore, por deri diku është edhe futet këtu edhe çështja e një reforme të Bashkimit Evropian, por kryesisht janë ato se çfarë nuk ka përmbushur Shqipëria. Unë jam e sigurt që nëse Shqipëria sot do kishte përmbushur ato 5 kritere kryesore të vendosura, askush nuk mund t'i thoshte ndal, pavarësisht reformës në të cilën po kalon apo momentit shumë të vështirë që po kalon BE-ja sot. Si zhvillohet gjithë kjo ngjarje tani nga pikpamja procedurale? Janë mbledhur sot ministrat e jashtëm, por tenten do të shkohet deri tek mbledhja e krerëve të qeverive ekzekutiv. Mund të ndryshojnë gjërat sot, për shembull një draft i cili është refuzuar, është përpjekur të ndryshohet disa herë për gjetur konsensus, duket se asnjë nga variantet nuk ka gjetur konsensus. Flas gjithmonë për çështjen e Shqipërisë dhe Maqedonisë, as për të vënë qershorin e 2019, as për ta lënë pa datë, të gjitha variantet duket se janë kundërshtuar, sidomos nga Franca dhe Holanda. Mund të ndodhi që ne të kemi një ndryshim sërish në këto 2 ditë? Nuk jam shumë e sigurt dhe nuk jam shumë optimiste për këtë, t'ju them të drejtën, edhe unë kam këtë informacion që Franca... Këto konkluzjone shkojnë në tryezën e liderëve. Liderët natyrisht japin. Edhe Merkel flitet që ka kërkuar shtyrjen e vendimit. Tryeza e liderëve është ajo që vendos përfundimisht, që është Samiti. Samiti krerëve të shteteve, që është ditën e enjte, është ai që merr vendimin përfundimtar për çështjen nëse do të pranohet raporti i Komisionit Evropian për Shqipërinë, opinioni Komisionit Evropian, i cili propozon hapjen e negociatave, apo jo, dhe nëse po me çfarë date, me datë, pa datë, kur është data, me kushte, pa kushte, e tjerë.
Pra, është samiti ditën e ende cili vendos. Edhe unë kam informacion të njëjtë si ju që ministri i jashtëm francez ka bërë një blokadë të fortë sot përballë gjithë ministrave të jashtëm të vendeve anëtare, për sa i përket Shqipërisë dhe Maqedonisë. Fati jo i mirë, po këto janë problemet e Ballkanit që ne gjithmonë i hasim me politikanët tonë që shpeshherë bëjnë populistin në momentet më kyçe. Ka ndodhur që presidenti i Maqedonisë sot ka kthyer edhe vendimin për apo marrëveshjen e famshme për emrin e ri të Maqedonisë së Veriut, që nuk e besoj se ishte dita më e duhur për të bërë diçka të tillë, por natyrisht ky është janë agjendat e Maqedonisë këto, të cilat nuk duhet prekin Shqipërinë. Por gjithsesi ministri i jashtëm francez ka qenë shumë i prerë në atë që nuk do të pranohet, nuk do të ketë ndryshim, madje me sa di unë nuk ka dëshiruar as të diskutohet çështja e zgjerimit. Ndërsa ministri i jashtëm holandez ka thënë që këto dy vende nuk janë gati. Kanë bërë progres, por nuk janë gati. Dhe arsyet janë rreshtuar, arsyet janë të lidhura në mënyrë të drejtë për drejtë, krimin e organizuar, korrupsionin, reforma në administrat. Për Shqipërinë është çështja e funksionalizimit të reformës në drejtësi, e cila në një farë mënyrë ka dështuar në element të ndryshëm të saj, duke parë që nuk funksionojnë disa nga institucionet kryesore. Dhe këto të gjitha të bëjnë të mendosh që a jemi ne demokratizuar mjaftueshëm për të merituar një pot të fortë nga të gjitha këto vende që përpara disa vitesh kanë qenë mbështetëse shumë të forta tonat për sa i përket NATO-s, antarësimit të Shqipërisë në NATO, për sa i përket liberalizimit të vizave, për sa i përket stabilizimit asociimit apo marrjes së statusit kandidat. Dhe tregon që ne kemi bërë shumë hapa mbrapa në këto momente dhe nuk e meritojmë as një lloj ndoshta konformizmi nga ana e tyre për sa i përket çështjes së zgjerimit. Po duket se kjo ka të bëjë shumë edhe me një moment të vetin që po kalon Bashkimi Evropian. Çështja e zgjerimit konsiderohej si një çështje e rëndësisë minore në këtë summit. Çështja e migracionit është ajo që doli në krye, por duket se ministrat e jashtëm nuk kanë arritur konsensus as për çështjen e migracionit, as për çështjen e reformës së eurozonës. Pra asnjë nga çështjet kardinale për cilat janë mbledhur, natyrisht edhe Shqipëria me Maqedoninë kanë rënë në të njëjtin mungesë konsensusi. Çfarë është duke ndodhur për publikun shqiptar i cili është përqendruar kryesisht tek marrja e përgjigjes po ose jo për çeljen e negociatave? Sa të rëndësishme janë diskutimet e tjera të këtij samiti për fatin e Bashkimit Evropian? Jashtëzakonisht rëndësishme. Po ç'do thot nëse ata nuk arrin të gjejnë konsensus me për pak migracionin, ka qenë rëndësishme? Jo vetëm migracionin, me pak fjalë, të gjitha çështjet e prekura që janë prekur që në takimin e javës që kaloi midis kancelares Merkel dhe presidentit Macron në takimin e tyre të përbashkët, në të cilët do diskutoheshin çështjet në datën 19 qershor, do diskutoheshin çështjet që do diskutohen në samit, që do hidhen për diskutim në samit. Ishin të lidhura ishin të përhapura në disa shtylla. Njëra prej tyre ishte migracioni. Meqense në atë moment doli edhe çështja e re e CSU-s gjermane, Partisë Kristian Sociale në Gjermani, e cila kundërshtoi, e cila kërkoi ndalimin e refugjatëve, të futjes refugjatëve nga një vend tjetër i Bashkimit Evropian drejt Gjermanisë, në kufirin gjerman. Dhe duke marrë shkas kryesisht nga kjo faktikisht. Dhe natyrisht dhe qëndrimit qeverisë italiane. Këtu nuk mund të lejmë në një anë dhe situatën e lindur me qeverinë e re italiane, e cila ka bllokuar futjen e të gjitha anijeve nga Afrika e Veriut apo emigrantëve të palishëm në brenda i territorit të Italisë. Imigracioni është një çështje, që është një çështje shumë e rëndësishme, sepse aty ndahen pikpamjet më të rëndësishme për të ardhmen e Europës, për sa i përket vendeve, dhe janë ndarë në dy grupe aktualisht. Në njërin anë kemi Gjermaninë, Francën, zonjën Merkel, nuk po the Gjermaninë, zonjën Merkel, Francën dhe disa vende të Evropës Veriore, Spanjën gjithashtu me qeverinë e re. Dhe në anën tjetër kemi vende si grupi i Vishegradit, që janë vendet e ish Europës lindore, që është Hungari, Slovaki, Poloni, Çeki, Rumani deri diku me qeverinë e re. Katërt nuk shkuan fare në atë që absolutisht nuk shkuan fare. Po. Dhe së fundi është shtuar edhe Italia këtij grupi, të cilët kanë një jo të prerë për sa i përket
kuotave, ndarjes së kuotë të padrejtë të kuotave, të padrejtë quajnë ata të kuotave të emigracionit. Dhe për sa kohë thon ata do të vazhdojmë të durojmë ne këtë lloj emigracioni, kur zoti Salvini, ministri i brendshëm i ri i Italisë, dha një argument shumë interesant. Është e vërtetë që është bërë një marrëveshje midis Francës, brenda Bashkimit Evropian, në të cilën porti hyrjes mund të jetë dhe Italia. Por nga Italia këto do të shpërndahen në vende të tjera dhe secili vend do ketë kuota. Dhe zoti Salvini del dhe thot, ministri i brendshëm Salvini Italisë del dhe thot, kur Franca i kthen këta emigrantë në vend Emilia, në kufirin midis Francës dhe Italisë, atëre pse duhet patjetër Italia të fusi këta në kufirin e saj jugor nga portet e jugut të saj, nga Sardenja etj brenda në Itali dhe t'i mbajnë Itali, dhe aty flitej për një shumë të madhe emigrantësh gjatë viteve të fundit. Këtu flitej deri në 600.000 emigrantë që kanë hyrë brenda në territorin italian gjatë këtyre viteve të fundit. Dhe Italia është e pamundur që ta përballojë më këtë fluks, thot Salvini. Ashtu siç edhe Greqia, por Greqia ka mbyllur gojën për arsye të situatës që ka aktualisht me negociatat që po bën për të shkëputur nga ideja e borxhit, nga çështja e borxhit, e cila mund të bëhet sipas FMN-s dikur në gusht të këtij viti. Por edhe atje, nëse do të ketë një ndryshim qeverish në Greqi, në një moment të caktuar, që jam e sigurt që do të vi momenti që do ndrohen qeveritë, sepse do të ketë zgjedhjet parakoshme, apo edhe zgjedhje normale, se vjen koha e zgjedhjeve në Greqi, ndoshta një qeveri tjetër me Nea Demokracinë, dhe nuk dihet, mund të ketë edhe ndonjë parti tjetër të djathtë që mund të futet në një koalicion të mundshëm. Unë nuk i kam parë së fundi sondazhet e Greqisë, mund të ishte edhe më tepër radikale për sa i përket kuotave të emigracionit. Pra emigracioni është në një rënë ku janë ndarë vendet në dy grupe. Pjesa e dytë është çështja e eurozonës, që është një diskutim i gjerë që unë nuk e besoj që dëgjuesit shqiptar apo shikuesit shqiptar apo populli shqiptar është ende interesuar për çështjen e eurozonës, kur ne akoma në Shqipëri merremi me lëvizjet e euros edhe të dollarit me lekun, ku leku akoma rritet ndaj euros, dhe kur eurozona ka probleme të tjera që të diskutojë se si do të përgatitet, si do të merren kredit, se nga do të kalojnë kredit, si do të kalojnë kredit, si do të mblidhen kredit për t'ia u dhënë vendeve të cilat kanë nevojë, të cilat kalojnë në masa shtrënguese në momente të caktuara, si do të realizohet buxheti përbashkët i Bashkimit Evropian, sa do të japin. Çështje tjetër shumë e rëndësishme është çështja e sigurisë, gjithashtu ka filluar të diskutohet shumë edhe një ushtri e përbashkët, apo ruajtje një siguri e përbashkët, më e fortë se më përpara, por është në një fazë të tretë. Ajo çfarë është më rëndësi shtyllë e tretë është Brexit, është diskutuar për Brexit. Unë sapo lexova pak para se të hyja tek ju në program që Mbretërisha e Britanisë Madhe ka firmosur, ka dekretuar sot ligjin për Brexit, për sa i përket ndarjes së Britanisë nga Bashkimi Evropian, dhe ka rreth afërsisht një vit që vazhdojnë diskutimet shumë të ashpra midis Britanisë Madhe dhe Bashkimit Evropian, për sa i përket ndarjes financave, si do të bëhet ndarja. Kjo nuk është thjesht çështje se u nda. Britania e ka vendosur ndarjen. Tu është çështja si do të ndahen tashmë financat, sa duhet që Britania e Madhe t'i japi Bashkimit Evropian gjatë kësaj periudhe, gjatë periudhës që ka mbetur deri kur është vendosur kuota, pavarësisht që largimi përfundimtar bëhet vitin tjetër në 2019-ën, dikur në pranverë të 2019-ës, dhe se sa do të jetë dëmshpërblimi, dhe këtu flitet për çështje të cilat do të zhvendosnin shumë edhe situatën e buxheteve të brendshme të shteteve siç është Britania e Madhe. Dhe fundit që është diskutuar për BE-n është edhe kuotat e emigrantëve, sepse ata do të quhen emigrant, edhe europianët, të cilët ata të BE-s, të cilët shtetas të BE-s, të cilët do të qëndrojnë në Britani të Madhe do të quhen emigrant, apo anglezët dhe skocezët, a do të marrin ata viza për të shkuar në Bashkimin Evropian. Pra, kur vjen tek çështja e zgjerimit të Ballkanit Perëndimor, do të thuhet që janë diskutuar të gjitha çështjet e tjera që janë çështje madhore, dhe më pas thuhet a do ta zgjerojmë të Ballkanin Perëndimor, a do ta zgjerojmë BE-n apo jo. Për këtë arsye zoti Macron, presidenti Macron thotë jo, në fillim thellim dhe pastaj zgjerim. Domethënë në mënyrë e para një është rregullojmë shtëpinë tonë, sepse jemi në një shpërbërje. Dhe këtë duhet jemi të qartë. Për publikun shqiptar që nuk i ndjek nga kaqafër diskutimet brenda BE-s, pse ky samit është kaq rëndësishëm, pse mos rakordimi për këtë çështje është kaq rëndësishëm, kaq ekzistencial për Bashkimin Evropian? Një analiste quante me zhargon këtë samit si nëna e gjithë samiteve. Po, absolutisht. Pse, çfarë do thotë po së morën vesh për çështjen e emigracionit apo të reformës eurozonës? Mund të ndodhin shumë. E para një herë ka një afat kohor për sa i përket qeverisë gjermane. Pra, a do të qëndrojë në këmbë qeveria gjermane mbas këtij samiti? Pra, çfarë do të vendoset në këtë samit për çështjen e emigrantëve?
sipas mediave ndërkombëtare, por edhe disa zyrtarëve të Parlamentit Evropian, të Parlamentit, më falni, gjerman, ashtu edhe sipas disa informacioneve që vetë janë folur nga kryeministri BE-s, po them në thojza zoti Tusk, Donald Tusk, përpara 2 javësh, apo kryeministrit të Austrisë, qeveria shqiptare është ofruar për hapjen e kampeve të refugjatëve, që për mua si konservatore do të thoja do të ishte katastrofa më e madhe që mund të ndodhi në këto momente të këtij dëshpërimi social, të këtij kaosi kaq të madh ekonomik, të kësaj varfërie kaq të madhe ekonomike, financiare, shpirtërore të shqiptarëve ku mira largohen për mungesën e shpresës, hapja e këtyre kampeve të refugjatëve në Shqipëri me sigurt që do të ishte lajmi më i kobshëm për shqiptarët në këto momente, sidomos kur një qeveri vetë ofrohet, në raste të tilla. Edhe sikur kjo të jetë bërë me një lloj negociate, bargaining, nxitje për të marrë diçka tjetër, madje do të ishte shumë e rëndë sikur të jepje diçka nga sovraniteti yt për të marrë diçka tjetër, siç është thjesht hapja negociatave, që në fund të fundit nuk është se ka në mënyrë të drejtë për drejtë do t'i shkojë në xhep diçka shqiptarëve. Nuk do ndodhë. Gjithsesi, pra, emigracioni është çështje e cila duhet të diskutohet dhe të merret një vendim në një kohë sa më të shpejtë. Përpara 2-3 ditësh mediat gjermane thonin që po diskutohet edhe për variante të tjera të një koalicioni të ardhshëm qeveritar në Gjermani, ku të gjelbrit e Gjermanisë mund të hynë në qeveri me zonjën Merkel dhe me SPD-n gjermane, socialdemokratët gjerman, në rast se CSU-ja, kristian sociale do të largohet. Por kjo do të krijonte pastaj një problem shumë të madh, sepse do të radikalizonte edhe më tepër pjesën edhe më të djathtë se CDU-ja në Gjermani, ku vetëm përpara 2 ditësh në këto anketimet që pash në Gjermani, ishte që AFD-ja, partia e ekstremit të djathtë në Gjermani, ka arritur 16% dhe parashikohet nëse shkon me këtë ritëm mund të shkojë tek 20% në parlamentin gjerman është shumë i fuqishëm. Ajo është parti anti-emigracion dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do të thotë që në parlamentin gjerman për herë të parë që nga 1950 do të vinë një parti e cila është si Lega Nord, ku zoti Salvini ka vënë jon për sa i përket emigracionit të paligjshëm. E para. E dyta, çështja e eurozonës është çështje shumë e rëndësishme për të zgjidhur aktualisht, sepse aty flitet për financat. Zoti Macron, presidenti Macron kërkon diçka tjetër për sa i përket buxhetit, mënyrës së menaxhimit të buxhetit. Zonja Merkel, duke qenë se është kancelare e Gjermanisë, deri tash Gjermania duke pasur një GDP, duke pasur një të ardhurat përgjithshme brute shumë të larta se çdo është vendi më i fuqishëm i BE-s për sa i përket anës ekonomike, natyrisht zonja Merkel është edhe në një farë mënyrë ka edhe të drejtën e fuqisë së fjalës, por edhe të veprimit për sa i përket gjithë peshën, për sa i përket Bashkimit Evropian në përgjithësi. Pra, këtu flitet për sa i përket fuqisë së Gjermanisë, ajo do të dobësohet Gjermania apo do të forcohet edhe më tepër. Dhe kjo natyrisht lidhet drejt për drejt me ne, me shqiptarët, lidhet drejt për drejt me Ballkanin Perëndimor. Nuk është se unë mund të them që është emergjente çështja e palëve të treta, të cilat mund të ndërhyjnë në rast se hapet rruga, në qoftë se nuk bëhet zgjerimi, në qoftë se nuk merret një vendim për sa i përket hapjes së negociatave. Sepse natyrisht rreziku rus dhe rreziku i palëve të tjera apo ekstremizmit është i lidhur, është aty, keni parasysh faktin që vetëm në Serbi sot, baza e nishit në Serbi, lexoja dje një informacion, është bazë ruse, u hap si bazë humanitare, ka 700 diplomat rus në të, dhe pajisjet më të fundit modernizuara. Pra, rreziku rus është aty, po ka qenë aty që përpara, se ajo bazë e nishit nuk u hap sot, është hapur shumë kohë më parë. Pra, rreziku rus është aty, rreziku rus është në Malzi, rreziku rus është në Maqedoni, rreziku rus është edhe në Shqipëri. Ne japim koncesione kompanive ruse të cilat deri diku janë të lidhura ose në mënyrë të drejtë për drejtë, ose jo të drejtë për drejtë, direkt me presidentin Putin të Rusisë. Do të thënë lidhje me oligark të tillë të cilat i kanë paratë dyshimta ende, pavarësisht që ne jemi vend antar i NATO-s, por rreziku rus është aty dhe rreziku i palëve të tjera aty mund të jetë. Por nga ana tjetër mendoj që është shumë e rëndësishme për t'i dhënë popujve të Ballkanit një shpresë për të ardhmen. Atë që nuk po ja japin dot politikanët dhe partitë politike të vendeve të tyre, nëse janë në qeveri ose në opozitë, atë do duhesh në këtë rast fatkeqësia ishte që t'ja jepnin politikanët e vendeve të tjera dhe prandaj shqiptarët i kanë dhe maqedonasit i kanë syt tek zonja Merkel sot. Por ne nuk kemi arritur të bëjmë detyrat e shtëpisë, nëse ne na vjen nga 5 kushte që ishin 10 kushte, domethënë nga 5 shtohen dhe 5 të tjera dhe bëhen 10,
atëherë do të thotë që ne jo vetëm nuk kemi bërë ato detyra që na ishin caktuar në 2016, por ne kemi shtuar edhe disa tjera. Pra ne kemi një regres këtë kohë. Mosdhënia e një date dhe sikur ditën e enjte të ketë një vendim nga ky Samiti, nëna e samiteve që quhet, i Bashkimit Evropian, për sa i përket hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë, por ky vendim të jetë pa një datë dhe me këto 10 kushte, përsëri ne kemi mbetur në klasë dhe ky është lajm jo i mirë për shqiptarët dhe për Shqipërinë. Dhe këtu klasa politike shqiptare duhet që absolutisht të ulet, të mendoj, ose të dali jashtë loje krejtësisht, dhe ne shqiptarët të shohim një rrugë të re anti-establishment, këtij establishmenti i cili e ka mbajtur vendin në këtë situatë gjatë gjithë kësaj periudhe, kur flas për establishmentin, flas për establishment majtas dhe djaftas, absolutisht, pra sistem, flas për sistemin, establishment është sistemi politik i cili është i organizuar nga një grup njerëzish, i kapur nga një grup njerëzish, të cilët riciklohen brenda këtij sistemi. Ose ka ardhur ai moment, ose për ndryshe ne shqiptarët do duhet të vuajmë konsekwencat e dështimeve të politikanëve tanë, edhe për shumë kohë ashtu siç e kemi vuajtur 50 vjet. Zonja Harxhi, faleminderit që ishit me ne. Ju lutem, ishte kënaqësi. Shkëputemi tani për pak publicitet. Kthehemi pas pak në ndihmë.